Përshëndetje Gafore, kjo është parashikimi për vitin 2026 për të gjithë juve. Të gjithë ju që e keni diellin në Gafore, i bjen më konë shej, të gjithë ju që e keni nën shej në Gafore, edhe ju që e keni hanën ose Venerën në Gafore, për gratë jam të folë, e për burrat ju që e keni Jupiterin edhe Marsin në Gafore. Po, nëse të një me ditë se ku e keni artën e juj natale edhe ku i keni pozicionet planetare, mundeni me më kontaktu. Në fund videos i keni dhanat ku mundeni me pas një termin me mu. Flasim për Gaforen e cila është shej e elementit të ujit. Kardinale, karakter kardinal, që të më thënë karakter kardinal, do të thotë që jeni shejat që e bani barën. Janë 4 sheja kardinale që e bajnë barën e njerëzimit. E bani barën në familje, e bani barën në punë, e bani barën e jetës. Jeni ata të cilët e çoni jetën përpara, e çoni veprën përpara. Edhe të sunduar nga hëna, i vetmi shej astrologjik i cili është i sunduar nga hëna. Hana është pra e dini edhe vetë që është shumë ma e oferta tokës, edhe ndikimi i hanës është evident. Ndikon në batica e shumë gjana tjera, hana është ndërdia jonë, hana është friga tona, hana është nana jonë në hartën tonë natale, hana është shumë çka për neve. Për atë ju duheni gjithmonë me pas parasysh që kur janë hanat e plota me u kursy pak Gafore. E dini kur është hana plot, se e shifni në qelë, po nëse se dini, më përcjellni mu edhe e kuptoni se unë zakonisht bëj video kur janë hanat e plota edhe të reja. Doni me ditë që kur është hana e re, i nisni gjanat e cilët doni mi rujt, ose mi pas, ose mi rrit, kurse i mbyllni gjanat që nuk doni me i zhvillu në hanë të plot. Tash po flasim për eventet kryesore të cilat ndodhin për juve Gafore në 2026. Për juve në 2026 kryesorja dhe ma madhja është një eklips hanor i cili ndodh me datën 3 mars. Është një datë shumë e rëndësishme për juve. Eklipsi hanor me datën 3 mars do të ndodh në shejen e Virgjëreshave, që për juve i bjen me qenë shtëpia e tretë. Doni me pas parasysh që kjo datë për juve do të bëjë ndryshime të mëdha emocionale, sidomos në raportet me kolegët, me kujshit, me motrat, me vllaznit, me raportet të cilat me njerëz të cilët ju i takoni çdo ditë. Është një datë e cila do të lajë mbresa edhe do të ta kujtoni shumë gjatë në jetë. Kujdes se kur flasim për data, gjithmonë e ta kemi parasysh 2-3 ditë përpara, 2-3 ditë përmas. Astrologjia nuk është fiks e sakt me data, sepse edhe në qella ndryshon. Për të vazhduar me Jupiterin, i cili me datën 30 qershor 2026 del në shejen e Luanit. E kjo për juve ndodh në fushën e dytë, që janë paret miqtë e mi. Janë paret, patundshmërit, janë gjanat që ju përkasin juve. Shtëpia e dytë është unë kam, ju mund të keni mundësi me Jupiterin atë që të rrisni të ardhënat e juaja, të rrisni mundësin për me kriju patundshmëri të reja, më thënë për ju e mundet me qenë periudhë shumë e mirë, me ble patundshmëri, me ble kerr, me ble çka çfarë do lloj seni që juve ju përket. E keni Jupiterin për kraks prej datës 30 qershor e deri në fund të vitit. Pra, mos u gutni me ble sene para 30 qershorit, se mundeni mi marrë me çmim ma pak të volitshëm. Mas 30 qershorit do t'i keni me çmim super të volitshëm edhe do t'ju shkojnë mbar. Flasim për Saturnin, i cili me 13 shkurt del në shejen e Dashit. Kur flasim për Saturnin, duhet me di që Saturni po ndron vend mas 33 vjetëve, dhe po ndron ciklin komplet. Po nis një cikël 3, Dashi është i pari, është nismetari, edhe Saturni në shejen e Dashit po na jep një cikël 3, po fillon diçka e re. 33 vjet tjera, a i presim, as i presim, për ju 3 ju i pritni, por këta janë një shans e re për të gjithë neve. Për juve kjo ndodh në fushën e 10 që është karriera. Duheni me ditë Gafore që e keni një kohë 3 vjeçare, 2 vjet e gjys 3, briljante për të krijuar karakter të ri në karrierë.
për të krijuar pozicion të ri në jetën e juaj, që të krijoni reputacion të ri, të krijoni njerëz të ri të cilët kanë me respektu juve, edhe kanë me respektu në pozicionin që ju dëni me pa veten. Është pozicion tepër i mirë për ata të cilët kanë punu për këtë ditë, kurse ata të cilët kanë flejt, kanë abuzu me veten, kanë abuzu me të mirat materiale, s'kanë pas disiplinë, Saturni do vetëm disiplinë. Gaforët i njohim si njerëz të natës, problem me ditën edhe ritmin ditor, mirë po, ka gaforët të cilët janë të përkushtume në punën e vetë. Nuk dhe më thonë me punu ditën, mundesh me punu edhe natën, varësisht për punën që i ke zgjedh, por dijeni që Saturni gjithsesi ka më shpërbly nëse e keni meritu. Po nëse nuk e keni meritu, zërë. Si të që tjetë, do të keni edhe rikthimin e Saturnit, kur ai do t'ju jap shansë të dytë. Do të flasim pak ma vonë për këtë punë. Merkuri retro, e kemi shumë të rëndësishme Merkurin retro që ndodh, se 2-3 ciklet të Merkurit retro i kemi gjatë 2026, po për juve është shumë e rëndësishme ajo që ndodh në qershor deri në korrik në shenjën e Gaforës, sepse është ju jeni vetë Gaforë. Edhe kë retro udhtim i Merkurit në qershor dhe korrik do të bijnë në rishqyrtim pozicionet e juaj edhe mënyrën se si ju e shihni veten. Dëshirat të cilat i keni pas dikur, a do t'i keni hala apo jo. Disa rrena, mashtrime, manipulime që janë bërë me juve do të kuptohen në atë periudhë. Është periudhë shumë e rëndësishme sepse Merkuri është informata. E kur informata të cilën e keni e rikthehet edhe i herë, dhe më thonë diçka dini, por e keni një shans tjetër me kuptu diçka pak ma shumë, është periudhë shumë e mirë për juve si individ edhe për rritjen e juaj individuale. Ta keni parasysh qershor korrik, udhtimi i Merkurit retro për juve do të sjellë shumë risi edhe informata shtesë. Venera retro në tetor dhe nëntor, që për juve është fusha e dashurisë. Mund me ju thonë që në këtë periudhë, tetor-nëntor, duheni me pas parasysh që juve kanë ju kthy disa dashurit vjetra, dikush që ka abuzu me juve, dikush që nuk ju ka zgjedh në momentin e duhur, kur ka vyt me ju zgjedh, po tash i ka ra pishman. Tash i ka ra pishman që nuk jeni ju ata të zgjedhurit, i ka ra pishman shumë edhe i ka ra pishman seriozisht. Ata do të kthehen në tetor dhe nëntor. 15 tetor, 15 nëntor, qatë periud, ta keni parasysh që do t'ju kthehet dikush që ju e prisni gjatë. Mundet më kthy vetëm me kërku falje, mundet më kthy vetëm me thonë une kam gabu, mundet më kthy me thonë apo bomi bashkë prap, a i pritni ju në jetën e juj, apo nuk i pritni, është gjedhja juj, mundeni me bo si t'ju mërmendja, nuk do të thotë pse ata kthehen që na duhet me i pranu. Flasim për një tjetër eklips solar që ndodh me datën 17 shkort. 17 shkort në ujor e kemi një eklips solar bajagit të madh, të ndikushëm, se është eklips total, edhe duhena me folë që çfarë ndryshime na bjen kjo. Për juve është shumë e rëndësishme sepse ky eklips total i diellit me 17 shkort, i bjen me pavarësinë e Kosovës, do të sjell për juve një pikpamje fare të ndryshme sa i përket pareve të partnerit, ose patundshmërisë, gjanave që i trashigoni brez pas brezit, gjanave që ju takojnë po nuk i keni fitu vetë. Aty do ta keni një hapje të dritares ose një bjen perdja, diçka që o kone më sheft, tashme kamera perdja, edhe keni me mujtë me pa të vërtetën drejt në sy. Sa jeni në gjendje ju më ballafaqu se ju jeni emocional, gjithmonë ta keni parasysh që ju jeni emocional, mos reagoni me njëherë, priteni me kalu 2 ditë e gjys, ndran hana, ndran ven, edhe ju mas nej malet i përbini këto të vërteta që po vijnë për juve në 2026. Flasim për një tjetër event qellor, e kemi përmend datën 3 mars, që është shumë indikative për juve edhe do t'ju sjell shumë fat, ose shumë risi. Duhena me përmend edhe një tjetër eklips që është me 12 gusht. Kur flasim për eklipse, ata janë gjithsesi eventet të cilat vlen me i përmend në çdo
në çdo parashikim vjetor sepse janë madhore. Efekti eklipseve zgjat deri në 6 muaj, por ata kanë detyrë për mbysjen e rezultatit ose kahje tjetër. Marr situata kahje fare tjetër. Data 12 gusht për juve edhe shumë prej neve është njëna prej finaleve. Mrrim deri në finale, e në finale kena me kuptu se kush është kush. Për juve, kjo ndodh në fushën e pareve edhe të gjanave që takon. Kështu që shumë fat për gaforët në vitin 2026 sa i përket pares, dashurisë, besa mundeni mu dashuru si vjetë, seriozisht që mu martu mas një 2 vjetëve. Uranin si tem, të cilën duhona me shqyrtu, sepse kemi ndryshim të uranit, në 2026 një ndryshim që nuk do të ndodhë mo për 7 vjetë me radhë, në 7 vjetë me radhë kemi pas uranin në bineq, edhe për ato gjithsesi urani jep një porosi të veçantë për juve. Urani është shtëpia 12, kjo i bjen që ju duheni për 7 vjetë me radhë me u marrë me spiritualizmin, me vetën e juj, me intuitën, me introspeksionin, me gjumin, me porosit që i merrni përmes sinjalizimeve në për rrugë, në për ëndra, me u marrë me veten, me i lanë gjithsesi vetes një periudhë kohe për të reflektuar, për autodialog, edhe për ndëgjimin e fëmijët të vogël brenda jush. Gaforët i njohim si njerëz shumë senzual, të cilët mundohen tonë botën me rahatu veten e lajnë keq. Ky uran në shtëpinë 12 do të zgjoj fëmin brenda jush për ta bërë të kënaqur. Pyeteni çdo natë fëmijën e juaj të brendshëm, a je i lumtur me mua? Atëherë do ta merrni përgjigjen. Miqtë e mi, nëse doni me pas një hartë natale, me pa cilat janë ata planeta të cilat kanë me qenë indikative për juve personalisht, edhe nëse jeni shej gaforë dhe çfarëdo lloj sheje tjetër, është mirë me e ditë ku keni në shejën, ku i keni tjera pozicione planetare, edhe çka ju premtojnë ata për 2026-ën, mundeni pas një hartë natale nëse më kontaktoni mu ose do dikom tjetër, po në mendoj që mu është më mirë, e keni të afishuar poshtë numrin e telefonit edhe rrjetet e mia sociale më shkruni, pagesa është solide, edhe mund të takohemi, ta kemi termin së bashku, kuptohet online, për të rishqyrtuar pozicionin planetar të lindun edhe parashikimin për 2026. Deri atëherë ju dini çka duhet më bëj. Mas pari urim me vitin 2026, një vit shumë i suksesshëm për gaforët, mbajeni frontin, mos mu dorëzoni gaforre, edhe duhet me veten shumë të kujdesshëm me të tjerët.